Këto janë momentet e ndërhyrjes të policisë për arrestimin e 27 personave gjatë superoperacionit të koduar Volvo 4, i cili u finalizua pas hetimit të nisur 2 vite më parë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, ku 6 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ata akuzohen se janë pjesë e 4 grupeve të strukturuara kriminale që kanë vepruar mes tyre në trafikun ndërkombëtar të drograve të forta. Mes tyre janë edhe emrat të njohur, si Shkëlqime Altina Vdyli nga Shijaku, si dhe disa të afërm të tyre, të cilët dyshohet se janë porositësit e laboratorit të heroinës që u sekuestrua në Has. Në pranga ka përfunduar edhe sportisti i njohur Shkodran, kampioni i botës në mundje, Elis Guri, i cili garon për Bullgarinë. Gjatë hetim të këtij procedimi penal, u bë mundur gjetja dhe sekuestrimi i një laboratori të përpunimit të drogave të forta në Kukës, po kështu. Gjatë këtij hetimi janë konstatuar dhe raste korrupsioni dhe nga ana jonë është nxjerrë masa sikum të arrest në burg për shtetasin Arben Çuko me detyrë drejtori i përgjithshëm i burgjeve në kohën e kryezërvës penale, fushën e falsifikim të dokumenteve, vula dhe stampa apo formularve, shpërdorim të detyrës, këto të kryer gjithmonë në kuadër të grupit struktura kriminal. Për këtë shkak, nga ana jonë janë nxjerrë masa sigurimi për disa shtetas, një pjesë të cilëve dhe janë ekzekutuar nga policia, ndërton se janë shtetasit. Gjevi Ndoka, Arben Ndoka. Mes të arrestuarve janë edhe Esat Mehmeti me pseudonimin Çakja nga Fieri, si dhe Abedin Kuçi nga Delvina, kushëriri i Klement Balilit, i cilësuar si Escobar i Ballkanit. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu konfirmoi se operacioni i koduar Volvo 4 u shtri në 12 qytete të vendit, ku u angazhuan mbi 1500 forca policie dhe ato speciale. U godit një laborator i përpunimit të heroinës në fshatin Brenok në Has. Kundër të tjera, janë sekuestruar 182.5 kg morfin e ndar në 175 pako, 22 litra lënd e lëngshme të cilat përdoreshin për prodhimin e heroinës. Të arrestuar në flagrancë janë 5 shtetas, u shpallë në kërkim 4 personat të tjerë, 2 shtetas me kombësi dhe shtetësi turke, një kosovar dhe një shqiptar. Grupet kriminale kishin mundur të depërtonin dhe të shtrinin ndikimin e tyre edhe në pushtetin lokal, hipoteka, polici dhe institucionet të tjera. Gjatë hetimit, ka arrestuar se pjestar të këti grupi kriminal kryenin dhe vepra të tjera penale, si korrupsion në sektor publik të ndryshëm, hipotek, polici, bashki dhe institucionet të tjera të administratës shtetërore, për të cilat po vazhdojnë hetimet në vijimësi dhe në dinamik. Ndërkohë vijojnë ende kërkimet edhe për arrestimin e Lul Berishës, i cili dyshohet të jetë larguar jashtë vendit në mënyrë ilegale. Ka të dhëna se i konsideruari si i forti i Durrësit, ka bashkëpunuar me grupin e Avdylajve dhe ka marrë përsipër transportin e heroinës që do të prodhohej në laboratorin e Hasit. Gjatë operacionit u sekuestruan armë, një sasi parash, makina të blinduara si dhe lëndë narkotike, e llojit heroin dhe kokainë.